kur ne pranojmë Jezusin, hapin e parë në jetën tonë dhe ne bëhemi fëmijë të Perëndis, vinë në familjen me të dhe kemi mundësi të dëgjojmë zërin e tij dhe të flasim me të, vjen një kohë shumë e vështirë. Gjithë e kanë përjetuar këtë. Sapo janë bërë besimtar, koha e parë, do të vitet e para shumë të vështira, sepse çfarë ndodh është që ekziston një botë frymërore dhe ekziston edhe i ligu, siç erdhi atëherë që të ndovi Jezusin, dhe gjithë kjo botë është në sundimin e të ligut. Dhe ne atëherë bëhemi kërcënim për të ligun. Por i ligu nuk na del në përballë që ne ta shikojmë të na gënjej, por përpiqet me këto gënjeshtra, sepse në çastin që ne fitojmë një betejë personale në jetën tonë, le të themi me gënjeshtrën ose me krenarin. Atëherë ne marrim autoritet për ta fituar atë betejë dhe në jetën e njerëzve të tjerë, duke filluar në fillim në familjen tonë dhe pastaj duke dhe në jetën e njerëzve të tjerë. Dhe duke fituar betejat e Perëndis në jetën e njerëzve të tjerë, ne marrim territor nga i ligu. Dhe mbretëria e Perëndis hapet. Ne jetojmë në kohën që mbretëria e Perëndis ka ardhur dhe po vjen dhe po zgjerohet. Plani i Perëndis është ai të mbretërojë në çdo zemër njeriu,